pas pandemis. Përgëzoj kësaj radhe zonjën e Agacit. Do shta njohë për mësimdhënësit kosovarë. Do shta do t'ishte mirë një kohë të pauzoj. Sot kanë dalë rezultatet e testit PISAR pa në muajin dhjetor dhe ne e dim paka shumë se si kanë qenë rezultatet që nga viti 2018 kur janë bajt për herë të fundit këto teste në PISA nga nxënësit kosovar. Këtë vit, me 11 pikë më pak, janë shënuar rezultate edhe më jo të kënaqshme se sa në vitin 2018. Sot, Ministrja Arbien Agavci, pra në një konferencë për media, i ka treguar paka shumë arsyet sepse nxënësit kanë arritur të rezultate. Në një farë mënyrë edhe i ka arsyetuar ata. Rezultatet të cilat janë bërë publike sot kanë qenë të pritshme, pas parasysh se në këtë cikël të testimit i cili u organizua në branderën e vitit 2022, kemi pas një situatë pra më njerë pas pandemis. Jemi sot në zyret e zbashkut, do flasim së bashku me Zotri Rahman Jashari, i cili të nga të regoj paka shumë se pse me ndona i që kanë arritur të rezultate dhe se a duhet të jemi në pjestar të testit PISA edhe në të ardhmen. Atëherë, Zotri Rahman, sot kanë ndaj rezultatet e testit PISA. Pse me ndani që kanë ndaj të rezultatet? Cilë janë ata faktorët kryesorën të shta? Po, të thëmë fillimisht se këj lajmë nuk është i gëzuar dhe është dëshpërues për të gjithë ne. E përgëzoj kësaj radhe zonjën Agavci e cilja ishte e matu në deklaratën e saj para media, o s'paku të pjesën që lecova, ajo e kështë e thënë se njerën nga fajtorit mund të jetë edhe e koha e kaluar me pandeminë dhe me atë mësimin online që në kushtet të rrethana të Kosovës ka qenë gojë vështirë i realizuar. Unë mendoj se nuk do të duhet të ndodhte si herave kaluara kur e shpallur rezultati PISA dhe kemi qenë edhe herat e kaluar jo mirë. Uroj se të mos bëhet me gisht vetëm nga njëra palë, të mos kërkohet vetëm një fajtor në këto rrethana dhe në këtë situatë. Pa me ndoni që këto rezultate janë ndoshta njollë për mësimdhënësit kosovarë? Po, këto rezultate janë të këqija dhe nuk besoj ndonjë njeri në Kosovë, e veç mas punëtorë të rastimit që sot ndihen mirë, ata ndihen të dëshpëruar, ndihen keqë, dhe pikrisht ata kanë nevoj për mbështetje, jo për fyrje. Qeveria duhet dalë dhe të distancohet nga disa në thojza analist e ekspert të arsimit që çuditem ku po i marrin këta tituj kur asnjë ditë nuk kanë punuar në shkollë. Pra ata që nuk punojnë në shkollë lehtë kanë të japin vlerësime të kritikojnë. Po kur jemi tek qeveria, a mendoni që është njollë edhe për qeverinë Kurti? Po ky lajm i keq duhet na bi hise të gjithëve. E qeverisë duhet i bihise sepse nuk ka bërë atë që e ka premtu Kurti dhe partia e tij në pushtet. Se arsimi do ta kenë prioritet, u pa me qerdhet, u pa mediat mund të vizitojnë shkollat e Kosovës edhe të vërtetojnë atë që po të themon, edhe sot e kësaj dite mësimi fillon me shkumësit me shpuzën. Do shta do të ishte mirë një kohë të pauzojmë, sepse nuk është urdhnus testi PISA, mos të hymë të sfidohemi, por të punojmë, të punojmë, të punojmë, edhe vetë do të shohim që jemi shumë më mirë, e pastaj të parasitim atje dhe të aprovojmë me ato që i kemi bërë gjitha të angazhime, a kemi arritur rezultate dhe këte do të nga tregon të pastaj një test PISA i radhës.